Io passo e mi fanno la multa. A lui no. Solo perché guida un autobus. Mi sembra giusto. Thank you for the page. The page. Dashul Babi, jako gjeta dhe kon, t'ju shkruaj një letër. Unë jam shumë mirë. Kam filluar një punë të mirë dhe kam zënë shumë shoqëri. Jetoj në një shtëpi të bukur me një shok dhe gatuaj me radhë. Ushqimi këtu është i përsosur. Në fakt jam shëndoshur pak. Amaja si është. Me shëndet, alodhet, thuajt mos mërzitet për mua, se unë jam me vërtet mirë. Ju përqafoj me mall nga larg djali juaj. Voi veramente credete che un litro di benzina costi più di un litro d'acqua? Tranquillo, Max. Vogliamo solo parlarti. Fermo, cazzo, fermo. Mi prego, mi ammazzate. Non ancora, Max, non ancora. Stiamo aspettando che dal macello ci portino la pistola d'aria compressa. Così ti ammazzeremo come meriti, brutto maiale di merda. Buonasera, signor Pietro. Beh, vabbè, comunque ormai so. Di quanto ha bisogno, signor Pietro? Beh, 300-400 euro. Poi le rimetterà sul conto, vero? Due quaranta,